jam Dorina, me profesion jam kimiste, gjatë oreve laboratorike, unë kam realizuar prodhimin e sapuneve, vajrave të ndryshme esencial dhe ekstrakteve të ndryshme. Ideja ime e biznesit është prodhimi shampove, sapuneve, kremrave, serumeve të ndryshme, duke përdorur si lëndë të parë bimët mjekësore të zonës së pukës. Këto bimë mjekësore do të mblidhen nga gratë e zonës, të cilat do të trajnohen dhe të certifikohen për prodhimin e këtyre produkteve. Diferencën tek një produkt e bëjnë përbërësit e tij, prandaj për prodhimin e produkteve unë do të përdor përbërës natural. Synimi im është të prodhoj produkte të certifikuara ndërkombëtarisht. Këto produkte do të tregtohen online dhe do të jenë të aksesueshme për të gjithë.